dhe avionin të balinës. Nuk bëjmë detajeve të procesit. Gjithsesi, Kreshnik. Se, për jo, e kam të qartë atë që po thua ti. Po, Anri. Atë që thot Kreshniku, sot është më kollaj të bësh drejtori ARSH-s se sa 10 viteve më parë ose 5 viteve më parë. Sot ka hyrë një paktën në administrat, qoftë të drejtoreve apo kudo, ka hyrë për një frikë edhe për të firmosur, qoftë për një dokument, për këtë përzumimin e pafajësisë që flasim ne, se për një firmë përfundon në burg. Dhe sot është edhe më vështirë të gjesh njerëz që të pranojnë të jenë drejtorë. Dhe nuk është e vërtetë ajo që thotë Kreshniku, paktën gjykimin tim, se sot i arrestohet më shumë dhe vjedhet më shumë. Absolutisht nuk është shumë e pavërtet. Unë do të thoja diçka që kishte lidhje me... Po, ma të që thamë para folësit se nuk ishe dhe është pavërtet, na e tregose. Një sekund, ja të mbaroj logikën dhe ta tregoj se është pavërtet. Sa keni vjedhë? Arrestimi i fundit i spak për Ervjes Berberin është një lajm i keq për mendimin tim për rithemelimin. Pse? Po sepse bie komplet ajo pjesa gjithë retorika që bëhet deri më sot, se të paktën njerëzit shohin e qeshin, bie komplet retorika poshtë që Rama është zot i spakut. I drejtësisë. Pra, ku i bien të vetë. Po flas pakun. Po, që sot, sepse jo më larg se para dy ditësh dëgjova Tritan Sheun, i cili kërkonte lirimin e Sali Berishës. Tash i kemi mund të përmend disa raste. Është Micotaqis që kërkon lirimin e Belerit e kërkon Ramës. Absolutisht, po jo thjesht duhet bëj vetëm një kështu dhe kjo do shërbej edhe për pjesën më mbrapa pa e konsumuar. Unë mendoj se kemi një trinom, Berisha, Beleri, Berberi, tre bët e spakut. Mendoj se, prandaj thashë lajmi keq për rithemelimin, sepse arrestimi i sot që mi i Berberit ka të bëjë me komplet edhe arrestimin e Berishës dhe arrestimin e zotit Beleri. Në që kuptim, ku lidhen bashkë? Me pjesën që bie opcioni që Rama kontrolon... Që e kontrolon Rama drejtsin? Po, pa tjetër, se nëse dëlëroj Berishën, si që pretendon zotit Tritan Sheu që kërkoj nga Selia e rithemelim, nga Selia e Shupit, atër du të lirojmë dhe Berberin, se s'mund të mbajmë Berishën arrest shpis, të lirojmë Berishën nga arrest shpis dhe të mbajmë brënda Berberin. Nuk mund të lirojmë Belerin dhe të mbajmë brënda Berberin. Ta shi, oj, lirojmë gjithë, si a i rasti me Qazi Muletin, që pa të thënë Rëbërën Drinika, të telekomedia e Qazi Muletit, pa të thënë shumë bukur që... Ula, ty të paguin që i thumë të budoni që ti apo i thumë vetë. Një sekund, të ambarë e të lutëm, ta gjenë vetëm. Një të rezi që po thua ti apo jo? Një sekund, pa nga më më shumë të rezi, po baj shënime dhe... Po që të duhe që azimu vetë, baj shënime, baj shënime. Një shëmë tje lau. Po gjo, ma gjo se. Gjo. Edhe unë tha, po të isha bo gjash mu i burë, do isha bo komunist dhe kalu komunisti. Ta shi, si mund pretendojmë ne nga Rama të liroj Sali Berishën, su kjusë është deklarat që ka dan nga mua. A kupton, është deklarat nga një përfaqësues, një deputet i partisë. Kërkoi të gjithë të PD-s në fakt, edhe Klevisi e kërkon. Po mirë, si mund të liroj Rama Berishën dhe të mbaj burg Berberin të vetët? Ma shpjegon më nxir, me që un flas budallishe, më nxir më të bukurin e rithemelimit dhe mund të më shpjegoj këtë aksion. Kjo si del shumica e kësaj aksione, që Rama të liroj Belerin dhe të mbaj Berberin, të heqi Lefterin apo të vej ku dëgjon çak kanë me më mbrapa. Ato që kanë që më përpara, se s'ka vetëm Berberin, se ja dhe Berberet e Ramës. Rama ka vetëm një fajn këtë histori, erla që në një pëthes me domate,